Po vete, e kam burrin të martuar edhe me grua tjetër. Vërtet? Po, edhe ajo ka fëmijë, edhe unë kam fëmijë, po me të njëjtin burr. Po sa mirë, domethënë po si ndodhi, si rastisi? Po burri sa nuk bënte fëmijë, dhe desha të merrte gruan tjetër, pastaj mori gruan tjetër, bëri fëmijë edhe me atë dhe me mua. Po si e shpjegon ti këtë? Isha me këmë të mbarun. Njoha me Facebook dhe kam dejtur një 3 muaj, kam bashkjetuar me të, pastaj kam lindur, kam një djalë. Tani ju jetoni bashkë të dyja? Po, jetojmë bashkë të dyja. Ama, po si shkoni? Pa. Mirë, unë jam i qik më gjelozë, ndërsa jo nuk është të shkallë. Si e ndani, për kuriozitet? E ndajmë më shumë unë që ajo. Ti, si bje thënë, martë më kur? Po, më shumë, thënë të martë më kur të jetë, fundjavë ja le asaj. Ja le të lodhur në fundjavë, s'ka problem, lodhët. Pra, e këtë dhe një lojë rivaliteti, kuptovë.